Buga ishte kryeqendra e fëmijëve këtë fundjavë teksa u organizua festivali parë i lojrave verore për fëmijë, titulluar Pukis, një eksperiencë e huazuar nga Austria që në fakt rezultoi një festë veçantë arktimi, zbavitje dhe edukimi jo vetëm për fëmijët, por edhe për të rinjtë dhe të rritur. Aktiviteti i organizuar nga Bashkia Puk, qendra komunitare Sot për të Ardhmen dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri është mirëpritur edhe nga fëmijët që ndoqën veprimtari të shumta gjatë kësaj fundjave. Puka është një vend ideal në fakt që mbledh bashk magjinë e prallave, magjinë e legjendave shqiptare, që mbledh bashk ëndrat, dëshirat, mbledh të gjithë historitë që ne dimë për zanat, për heronjt dhe prallat që ne i tregojmë fëmijëve. Pra, është një vend ideal për të bërë një festival lojrash për fëmijë. Ky festival lojrash për fëmijë vjen nga entuziazmi shumë i madh i të rinjve tan aktivistë që kanë marrë pjesë në një festival të ngjashëm në Nokis në Herzegomburg. Është festivali i parë i lojrave në Shqipëri për fëmijë. Ndërmet veçantët e kësaj veprimtarie që zgjati për 3 ditë në Puk ishte edhe dhoma Afrikës, një eksperiencë e paprovuar më parë nga fëmijët, por sillte adrenalinë. Unë kam ardhur nga Tirana për Pukisin, sepse mendova që ishte një festival interesant dhe realisht ashtu doli. Eksperienca ishte goxha e bukur dhe më pëlqeu, domethënë, kishte lëra të ndryshme për fëmijët e rritur dhe u krijua një ambient shumë miqësor. Lojrat ishin shumë të bukura për çdo moshë fëmije. Ne njohëm dhe miqtë të rinj nga që kishin ardhur për të parë aktivitetet. Kishte cirk, kinema, teatr. Një nga aktivitetet që zhvilluan në qytetin ton ishte dhe gara me biçikleta, ku isha një nga garuesit dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur. Festivali në vetvete jo vetëm që ndihmoi argëtimin e të rinjve, fëmijëve, gjithë grup moshave, por nga ana tjetër edhe pjesa e qasjes së njerëzve ndaj vizitës në Puk, domethënë një qytet shumë i bukur, edhe që ishte shumë e vlefshme dhe shpresojmë shumë që të kthehet në një traditë. Puki synohet të kthehet një traditë për qytetin dhe gjatë viteve tjera.